Në lidhje me lajmin e fundit që kemi ndjekur pak minuta më parë, ku është arrestuar edhe një inspektor i inspektoriatit të shëndetësisë publike pasi vendoste gjoba ndaj bisnesave, do të lidhemi nga redaksia e Report Televizion me gazetarin Arbi Fortuzi. Arbi, të përshëndes, cilat janë të dhënat në lidhje me këtë operacion, ku i përfshirë është SPAK-u? Përshëndetje Arbër, një person është ndaluar gjatë ditës së sotme nga policia e Tiranës, i cili prezantohej tek subjektet në Tiranë, subjektet tregtare në Tiranë, si një inspektor i inspektoratit të shëndetësisë. Ky person, pasi ushtronte kontrole në subjekte, i njoftonte drejtuesit e subjekteve se do të vendoste gjob administrative për shkelje të caktuara deri në 1 milion lekë të vjetra. Por për ta mbyllur këtë situatë ku do gjendej biznesi në rast se do të firmosej pikërisht kjo gjoba administrative, kjo masa administrative, atëherë ai pronari i biznesit duhet paguante 500.000 lekë në dorë tek inspektori për të mbyllur çështjen. Në SPAK, në Prokurinë e Posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, është regjistruar 10 denoncimi. Menjëherë ka nisur hetimi së bashku me Biron Kombëtarit të Hetimit dhe bashkë me Policinë e Tiranës, është vënë pranga personi i dyshuar, ndaj të cilit është ngritur dhe është ngritur hetimi, procedimi penal kryesisht, me akuzën korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike që parashikohen nga neni 259 fraksion 2 i kodit penal. Si që thash, hetimet për rastin në fjalë janë realizuar në bashkëpunim me Biron Kombëtarit të Hetimit dhe Policinë e Tiranës, e cila më pas ka ekzekutuar gjithë atë që quhet pastaj dhe arrestimi, pasi ai është kapur në flagrancë gjatë kohës që ushtronte një, të themi, një kontroll fiktiv në një nga subjektet e Tiranës për të krijuar pra këtë skem që ai kishte ndërtuar për të krijuar të ardhurat në mënyrë jo ligjore. Tashmë brenda 3 ditëve ai duhet dali para gjykatës për masën e sigurisë dhe më pas do vazhdojnë procedurat dhe hetimi deri në mbylljen e plotë të dosjeve për të kuptuar dhe se sa biznese kanë rënë prej këtij mashtrimi dhe nëse ishte vërtet ky person pjesë e inspektoratit të shëndetësisë ka kryer shkelje në kuadër të të qenit pjesë e inspektoratit të shëndetësisë. Inicialet e personit janë MM, por nuk janë dhënë detajet të tjera. Gjatë kohës që është bërë arrestimi, aty janë sugestuar 200.000 lekë të përfituara në mënyrë të paligjshme, dhe dyshohet që ka qenë pjesë pra siç thash e inspektoratit të shëndetësisë. Po Arber. Pra u kap në flagrancë apo jo? Ishte momenti ku po merrte para, ishte momenti ku biznes apo jo? Po. Ishte në një subjekt, kishte kryer atë kontrollin, të themi rutinë, për të treguar që ishte kapur ai biznes jo sipas ligjeve dhe ishte duke kryer atë mashtrim që ai kishte ndërtuar tashmë këtë skem për të marrë të ardhurat në mënyrë të paligjshme. Gjatë kohës që është bërë transaksioni, ai është kapur në të themi në flagrancë me presh të duar, siç e themi në gjuhën popullore, dhe është ndaluar nga policia për vijimin në procedurave të mëtejshme. Arbit, falenderoj për këto detaje, nëse do ketë të reja, do lidhemi përsëri bashkë për t'ia përcjellë më pas edhe publikut. Falenderoj. Faleminderit.